Shëtitit buzdetit janë tradite e shme dursakve. Në këtë stin të ftohtë dimri shfrytëzohen shpesh nga dursakët dhe jo vetëm ditët e ngrota me diell si kurse e diela e sotme, duke preferuar një shëtitje buzdetit apo konsumuar një kafe me smiq në lokalet e shumë për gjatë vijës bregdetare. E keni shfrytëzuar një ditë diel për të kryer një shëtitje buzdetit? Në fakt, ndalja e buzdetit është mirë të ndash nga ora 7:30 deri në 10. Është normale, sidomos për zonën tonë të plazhit. E shumë e nevojshme, me që kemi kushte të tilla, po, ka që harrim, sdo mos mosha jonë, këtë kërkon, të të rinë, po kërkon edhe punë, po da të jatër. I preferoni shpesh shëtitje të tilla në këtë kohë të mirë? Po, shumë herë bile, jo këtu, po dhe në vendet malore, shkojmë. Sigurisht atje ku ka gjelbrime, pyje, hudiu njëra, kështu në disa vendet. Si ju duket bregdeti Durrësit? Me thënë drejt, po të krahasosh të parën me të dytën, do më thënë, ishim ku jemi, sot është më mire, por në fakt, plashe ka ikur, nuk është me rejë, s'ka. Mbushet plot, kur vjen vera, për shemu, një qytetar i cili është shumë i pak në ekonomikisht, do të rejë, nuk merë do të gjë, kjo është, nuk është e mire, do duhet këtë vende, argëtimi do të jetë gjithandej. Po shikoj që po vraponi buzdetit, një mendimi lutem. Po plazhi Durrësit është një plazh i mrekullueshëm që t'i jep të gjitha mundësitë dhe mund vjen keq shumë për dursakët, domethënë që nuk e shfrytëzojnë shumë pjesën nga Agipi deri ke Iliria. Plazhi Durrësit domethënë është një nga qytetet që t'i jep më tepër gjallëri nga të gjithë qytetet, mendoj unë si dursaku vjetër që jam. Dhe ky lloj sporti që bëj, domethënë vrapi shtu ndjel ka rreth 8 vjet që unë e ushtroj dhe nuk e kam ndaluar asnjëherë. Dhe kur bjen shi, dhe kur fryn nër, dhe kur ka diell, domethënë shtu ndjel çardo që të bëhet, unë dal dhe bëj vrap me këtë kostum që po më shifni edhe ju tash. Dhe ndjeni mirë fizikisht? Ndjehem jashtëzakonisht mirë, se po shkojmë afër 60 vjeçve. Kështu që jemi në rregull. Pa teatr po e shfrytëzojmë dhe shumë kohë e bukur dhe mirë, gjithë njerëzit duhet ta frekuentojnë këtë. I preferoni shpesh shëtitje të tilla? Çdo ditë. Ju jeni nga Durrësi? Po, unë jam nga Pogradeci, po rrim me shtëpi këtu. Edhe gjë mirë deti, domthonë të shloth. Si ju duket bregdeti i Durrësit krahasuar edhe me atë të liçenit Pogradeci? Në krahasim me liçenin Pogradeci, ky është më i mirë për arsye se aty kanë filluar punimet dhe shprehje të si, domthonë liçeni, kurse këtu është më mirë. Pavarësisht se ka bërë pak kohë keqe. Domthonë që unë këtu jam i kënaqur. Shfrytëzoni këtë kohë të bukur në këtë ditë pushimi? Patjetër. Kohë e bukur. I preferoni shpesh shëtitjet e tilla? Patjetër. Patjetër. Si ju duket bregdeti i Durrësit? Ora tani mirë është, po më vonë nuk e dim. Tashti qetësia është. Po shfrytëzoni këtë kohë të mirë në këtë të diel për shëtitje? Po. Këtë e shfrytëzojmë gjithmonë. Unë jam pensionist, edhe çdo ditë eci një orë gjysmë. Nga ure Dalianit, shkoj deri ke Iliria dhe këthe mrapsh. Ti ndijeni fizikisht? Shumë mirë. Jam 70 vjeç. Të shi si vjetë më 70 vjeç dhe jam shumë mirë fizikisht. Ju uroj mirë gjithë mirë atë televizionit Durrësit. E ndjekim me kënaqësi. Është ilaçi më i mirë, sidomos për moshën tuaj. Po shfrytëzoni këtë ditë të diel për një shëtitje? Po, patjetër për shëtitje, çdo ditë, mëngjes për mëngjes. Dhe është shumë mirë. Një fshatar i jonë ka qenë në Gjermani, ne i thanë çdo të kurohesh këtu të jetë. Ti e ke doktorin në Shqipëri. Edhe fakt, ja ku është doktorin, do të shërohesh, shërohesh këtu. Ndiheni mirë fizikisht? Shumë mirë, unë jam me probleme zemë, jam shumë mirë. Bregdeti i Durrësit për mundësitë dhe resurset që ofron, mbetet më i preferuari jo vetëm për vendasit, por edhe për shumë shqiptar nga trevat shqipfolse në Kosovë, Maqedoni dhe Maltëzi.